Dua ta nis me një falënderim për aleancën për mbrojtjen e teatrit që ka thritur këtë protest të tretë kundër krye hajdutit të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë që ka një emër dhe quhet Erjon Veliaj. Njeriu i cili nga ky shesh sot i jap një njoftim SPAK-ut në datë 25 prill. Ky individ po planifikon të shkojë në Holland, aty ku në fakt është regjistruar kompania MM inceratorit fantazm të Tiranës, sepse ky individ si pronar faktik inceratorit të Tiranës ka lënë punë pa kryer, të cilat do t'i mbyll në datë 25 prill në Holland, zbashku me prestanomet e tij dhe hajdutët e tij që ka vendosur për të vjedhur taksat nga inceratorit. Të dashur qytetar, ditën e djeshme keni parë se si nga salla e parlamentit janë bërë denoncime zyrtare nga deputet, nga sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Noka, se drejtorët e burgosur të PSD-s nga qelia vijojnë t'japin urdhra dhe vendosin të afërmit e tyre në pozicionet kyçe. Të nderuar qytetarë, ne jemi të vendosur për t'i shkuar deri në kësaj kauze. Kësaj kauze e cila bëhet për të mbrojtur taksat e qytetit Tiranës. Kësaj kauze e cila bëhet në kuadër të transparencës për fondet publike. Të nderuar qytetarë të Tiranës, ju bëjmë thirrje t'i bashkoheni aksionit të Aleancës për mbrojtjen e teatrit dhe të Opozitës Bashkuar dhe të Partisë Demokratike deri në largimin e plot të një hajduti të kapur të plakë, i cili vijon të qëndrojë në zyrën e kryetarit bashkisë vetëm me një qëllim, për të vjedhur taksat tuaja, për të vjedhur pasurinë publike të Tiranës. I bëjmë me dije Erjon Veliaj se Partia Demokratike, këshilltarët bashkiak të Partisë Demokratike, qytetarët e Tiranës janë të vendosur të dëgjojnë aty ku e meriton para drejtësisë. E ke kapur apo nuk e kapur SPAK-un, ti do mbash llogari 1-1, duke nisur nga vrasja e Ardit Gjokaj për të vazhduar me inceneratorin e Tiranës 130 milion euro që ke vjedhur, për të vazhduar ke banda 5D, për të vazhduar ke drejtorët e tjerë që ne do vijojmë t'i ekspozojmë dhe t'ja qjerrim maskën dhe t'i tregojmë fytyrën e tyre të vërtet qytetarëve çdo ditë. Ditën e djeshme keni parë se si drejtori policisë bashkiake Tiranës, personi që duhet sigurohet për komunitetet, për sigurinë e komunitetit të Tiranës, personi që duhet garantoj sigurinë fizike qytetarëve, ka hapur kompani private dhe për këtë arsye rrite barbarisht, dhunonte barbarisht dhe vion dhunoi tregtarët e shkret ambulant. Ato nënat e shkreta që shesin një tuf majdanoz, një tuf pras, shesin fruta perime. Pse? Sepse ky individ i korruptuar në palc, ky individ së bashku me drejtorët e tjerë të PSD-s duhet i shërbej kompanisë të i private. Ku keni parë një institucion tjetër në botë, ku titullarët, ku nënpunësit publik që vinë për t'i shërbyer qytetarëve janë të gjithë nga i pari ke i fundi biznesmen? Ku keni parë një nënpunës publik që paguhet me 700 euro në muaj të ketë kompani që vlejnë 10 milion euro? Me këtë thallin ta, këtë përqeshin ta, ku t'ja tregojnë këtë arogancë? Të nderuar qytetarë, në këtë institucion, prapa këtyre mureve, fshihet një frikacak i cili ka frikë nga ju, ka frikë nga qytetarët, po mbi të gjitha ka frikë nga drejtësia, sepse e di shumë mirë se ka kryer shumë krime. Unë i jap fjalën të gjithë këtij institucioni që për ata nën punës të ndershëm, që edhe para pak çastësh vijonin na çonin denoncime, informacione të sakta të detajuara për korrupsionin që ndodh brenda Bashkisë Tiranë, ne do t'i garantojmë anonimatin e plot dhe sigurisht do t'i respektojmë. Por, i garantojmë të gjithë që banditët që strehohen në zyrat e Bashkisë Tiranë, me nënkrye pronarin faktik të inceneratorit Tiranë
dhe të bandës pesë Erion Veliaj do mbajnë llogari, do japin llogari dhe do mbajnë përgjegjësi 1-1 para qytetarëve. Ka ardhur momenti që qytetarët të marrin në dorë fatet e tyre. Ky qytet është i pajetueshëm, pa galeri, pa bibliotekë kombëtare, pa teatr, pa shkolla, pa çerdhe, pa rrugë, sepse parat që duhet shkonin për këto vepra publike i vjedh në mënyrë të përditshme Erion Veliaj, i vjedh në mënyrë të përditshme Edi Rama, i vjedh në mënyrë të përditshme banda qeveritare. Ndaj, unë dua t'ju drejtoj një thirrje gjithë qytetarëve që kanë ardhur sot. Ne kemi nisur një aksion i cili nuk ka përfunduar dhe nuk përfundon sot. Do të vijoj sërish, javë pas jave dhe ditë pas dite. Ne jemi të vendosur për të larguar një orë më parë hajdutin e kapur në flagrancë nga zyra e vjedhur e kryetarit të Bashkisë Tiranë. Masakra elektorale që ka ndodhur në 14 maj 2023 nuk ka ndodhur vetëm Tiranë, ka ndodhur në gjithë Shqipërinë. Nuk ka vetëm Tirana 5D, po ka çdo bashki nga një mini 5D ku nënpunësit vjedhin parat publike, më pas blejnë vota, duke vjedhur vota kanë mundësinë të vjedhin më shumë para publike në mënyrë që të vjedhin prap votat. Kjo histori ka marrë fund. Opozitës së kompromentuar që nuk fliste për shkak se i mbyllej goja me para ka marrë fund. Erion Veliaj, Taulian Tusha, Mariglen Qato, Redi Molla, Elton Kacidhja, Ermal Kaplanaj, Erion Rapaj, Alban Dokushi, Arben Maloku, e gjithë banda e Bashkisë Tiranë do të shkojë aty ku e meriton. O sot, o kur, ju faleminderit.